Yes, rikthemi me Boeing 104 Just. Drejt Prizrenit. Absolutely. I cili ndoshta nuk e ka një aeroport, por ka një zemër të madhe. Sa bukur e thon. Do të shkojmë përsëri tek miqtan që i gjejmë në Prizren dhe tek një nga shembujt më të bukur të shqiptarëve, të cilët do shkojnë dhe kanë jetë të tyre jashtë kufive të Shqipërisë dhe gjejnë kanë një ide të tyre e cila mund të marrë rrjedh dhe mund të zhvillohet fare mirë dhe në vendin e tyre të lindjes. Në këtë kontekst ne kemi një djalë i cili është 33 vjeç, është një supermarket i cili ka hapur një biznes që është unik i llojit të vet, i cili merret me tuning, që quhet, me modifikimin, nëse do të thoshim ne, jo aq shqip, se modifikim së shpejtë. Me detaje? Jo, kam përshtime se me ndryshimin e interierit, të lukut, të automjeteve, kërësisht. Interior. Automjeteve. Nga brënda, jo. Edhe brënda, jo. Po nese, për më shumë dhe pesim më shumë. Dhe është për kompani, për makina sportive, si Alfa Romeo. Si Fia, si Abarth. Abarth, Lamborghini, e më the, dhe thashe, Abarth. Por, për më te, për një gjë që është, dhe është një kompani globale, cila merë porosinë të gjithë globin, tashmë. Fantastike. Pra, si në Evropë, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, por edhe në Azi. Por nga ana tjetër ka edhe një risi të re që është sfida radhës e kompanisë Koshi. Është Interstellar, një jacht made in Kosova. Sa bukur. Se vërtet ndoshta nuk e ka detin Kosova, po mendje ti ka. Patjetër, po nuk ka detin, po ka drurin, më të mirë se askund tjetër. Ka materialet. Shkam Koshin në lidhje direkte nga Prizreni, përshëndetje dhe mirëmëngjes. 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 Gjithse dhe juve, pa ndesh shumë për ftesë. Knajsia gjitha jona. Dhe shi, shkam, të lutem shumë. A ka mundësi se ne fillum polemikat si shqiptar të tipi që jemi këtu? A ka mundësi në shpjegosh ti se çfarë bën kompania jote më konkretisht? Pa tjetër, me gjithë që. Se pare, une, si thate, jam Shkam Koshi, 33 vjeqar, pronari një kompani që është pozicionin e në Prizren. Që mirët me përpunimin e fibrët e karbonit, është një material shumë high-tech, shumë i ri, inovativ, që shumë shpejt ka me zavendësu për pasit të veta që i ka shumë materialet tjera, si mundet më konë qelike, alumini, plastike dhe tjera. është ma shumë të njoftë në mes, që shki thonë të edhe në botën e automotiv për bukurin e vetë që ka, estetike, edhe fakt është Business Core e Koshi Grupit është mu marrë me pjesë estetike për kema luksoze, po dhe sportive. Aha. Dhe mas një periud të 15 vite arrita mu konë lider në këtë botën për do modelet se këtë kjerave të automjeteve si Alfa Romeo dhe Abarth. Edhe kjo është energi dhe në janë kjerë italioni, pëse unë e këmë jetu 22 vite në Itali, që është jëmë konë një rrethun e këmë posë qatë frimarje për këto kjera, dhe ka dalë të ashtë nga krisim edhe kategorinë, statusin e kjerave, tu ka lune kjera ma egzotike si Lamborghini, Ferrari, tu pas seriosisht shumë sukses edhe në këto kjera. Fantastik! Unë jam kurios që paka shumë ti punoni me porosin lidhe me kompanit, apo dhe me individ që duan thjesht të personalizojnë apo të zbukojnë makinën? Fatë këtësisht, po edhe me një aspekt me fatë jo, në sensin që jena bo një firmë qaqë një realitet qaqë i madhe, qaqë i strukturun që nuk kemi më mundësi mu me përcjellë porosite private, aha, po dhere sa fërëzojmë krejtë botën me linje serike, mujë maksimum me fornizu me shqitë tjesë që me që kena në katalogin ose në linjën serike. Po me marrë modele të reja, jam ka ikja se rrugë se pak për në që regulluan të temi sistemin. Aha, e qartë. Dhe shumë me erëni më shumë me kompaninë, dhe shumë shumë një kuriozitet Shkam. Me kuadrifolion e ri të Alfa Romeos me Gjulietën. Ke dorë? Ja, shiko e ka. Po ti që pyte për aja. Po pra ishte shumë tjeshtë kjo. Ajo aty është në sfond që është këshu. është një Gjulietë të bukur. Mosik, hajde. Me që së mundër mi shti mrena se dera nuk e kanë zonë. Se e kom për qejtë. Për qejtë do e fuzje dera të brënda. Allah, më mujtë edhe ofër krevetë. Jam shumë dakord. Kjo ishte. Por është një
është një nga diamantët e rrugëve të Italisë, të Evropës e gjithandej. Absolutisht nga konkurrentët më të denjtë të gjitha makinave më të fuqishme që mund të shohësh rrugëve pavarësisht merr vesh apo nuk merr vesh nga automjetet. E si ndjehesh ti, më falni, apo nuk ka? Si ndjehesh ti shkëmb? Na le të ti di jashtë, na le të tasim çikën kur këtë ëndrrën e çunave besoj po të gjithë rinjve se s'dua ta mbyll si ide. E ëndrrën e të gjithë atyre që vdesin për automjetet. Ti ke gishta në të, dhe është edhe shqiptari me pak fjalë që ka një farë dore në gjithë të punë në këtë krye veprë inxhinierike, siç është ajo makina për cilën po flisnim edhe për makina të tjera. Qëre, është mundë me thonë që sot si sot rezultati është shumë ose fuzioni shumë arritjeve, në sensin që t'ja nisim prej fillimit, une nuk ja kum nisë këtë biznis si interes financiar, mundë me thonë, po jom shtyp prej pasionit që kam për kerat, po edhe jom shumë artist i mirë, në sensin që di me vizatu edhe me kriju senet të reja e kam si aftësi të teme. Kur ja kum nisun e fakultetin e maqineris, po nuk jom po nisun stimulun me finalistu edhe e nisa të kakre, të marrë me kera dhe kata ka dole, me kera ma të vogla si Fiat 500, kata ka dole kalova në Alfa Romeo 4C, Giulietta dhe tashte mbretresha me kerave, po flasim për qësi kategorit kerave që është Giulia, sidomos Giulia Quadrifoglio Verde që është kategoria ma e lartë që shpi automobilistike kanë zerë, po na nuk kemi ndalë edhe kena stër modifiku tu e kryu një kit shumë të ngjashme me një model limited edition që ka sa ka dërë këtë vitë, është GTA-M, GTA modifikata, që është një nukër me seri shumë të limitune, 500 copa, sold out, normal, para se mu produjo në shqip tona, edhe na ja kena kryu një mundësi kushe ka këtë kërë, me dirisa ondronë me pas qatë kërë, po edhe me këtë mundësi të potës financiare nuk mundët me ble, me pas një alternativë, me pas një replika. Gati një me një, në është edhe ma mirë se na kena guzu edhe pak me modifiku, me bua edhe ma të egrë se sa ka guzu që pjatë automatistike, edhe të nëzër një estetik që besom një nuk është një qdo kande Instagramit të del kjerë jonë. Unë më banë me fasi edhe me qelë Instagramin edhe me po një 5-6 herë postu një kjerë jonë edhe nashta e nga postu një Japani ose në Amerikë ose ku të dushë edhe në Guatemala kena po postu kjerë jonë. Dhe kjo është absolutisht fitore e madhe, apo jo? Shkam. Nuk kesha prit ma mirë, kështu që zbon ma në ku, shumë mirë, jemi, kjo është rezultati për me dëshmu që jemi ka punoj mirë. Unë nuk marrë vesh nga makinat, por unë doja të pyesja për jahtin në fakt. Për jahtin made... Më mirë që s'merë vesh nga makinat. Më mirë, marrë vesh nga parkat. Shumë mirë. E fajnë dhe që po më manë që pytje, falem, fajnë dhe që po më manë që pytje se tash une që 2 vitet të mërëm të jom shumë me stimulu në qatë onë se so me kera, në sensin që unë jom kona si klasik djali që i këshur ke kera të forte, që bojnë zhur, motorin e fort, shpejta, sot si sot dhune me thonë që s'pëmbojnë qatë që fekë sa mbojnë anijet, ja. Pa, sigurisht. Jo, do e të pyesja për Made in Kosovo. Made in Kosovo do të thot vetëm punimi është bërë aty, apo edhe materiali, edhe druri është marrë nga bjeshkët e shqiptarisë tonë, edhe mjeshtrat kanë qënë shqiptar, pra është e gjitha edhe duart edhe materiali shqiptar. Së pari, baza materiali është prapë në fiber karbonit, të shfrizu know-how, teknologjin që na jena ka përdorim për automjete, jena ka shfrizojme edhe për marin industri, në industrinë betare. Dru këtu nuk ka, në sensin që druni është materiali ma i vjetër dhe ma pak i përdorshëm vitet e fundit. I përdorshëm për që siloj produkte nëse jena ka synojmë gjithë high quality product. Jo mi stimulun në sensin që ku më doshtë me thydo regula. Vota prodhon ka shumë kompani që prodhojnë anije në fiber karbonit. Mirë, po teknologjin që une kum kriju të re, kum shpik, halë sot si sot nuk përdojnë në botë,
edhe me idejet e mia, unë kum dosh me arrit me kriju barke më sofistikune, po edhe më shpejt në botë. Edhe jena ka rrisin, në sensin që jena ka i bojnë vazhdimisht testet në detë, e kemi në majzi tash i prototipin e parë, edhe sëmimi është me arrit 200 km në orë. Sen që për kategorinë e barkes tonë, e pas 100-120 km në orë. Po dhënë jena ka dy fishur shpejtësi. Keqin parë që talim dhere teknologjisë, pse barka shumë e letë, jena ka folim 4 herë ma letë se çdo tjetër, parke në kategorin tonë si malësi e tjera. E normal që kjo është vizit kardi jonë për me deportu në tregun e marinë se unë pësunoj me bo jatin, një jat që nashta prej Spanjës dheri New York që në për 3-4-5 orë. E nga ka flasin jatë për 25-30 metra. Që po kada ka dole me kom të në tokë, jo në ujtë. A bashkë dhe mëne, a ka dale ka dale. Po, një gjë tjetër që të bën përshtypje dhe ma mërmëndja edhe ti vete ke ndjerë kur i afruar në Prizren, një këthyër për sëri dhe ke hapur biznesin tënë, faktin se sa vënde pune janë hapur edhe për të rinjë të tjerë, pra ka qenë një e mirë, jo vetëm për ty personalisht dhe për vendin, por sigurisht edhe për bashkëdetarët tanë që kanë qenë aty dhe ndoshta e kanë pasur këtë pasionin dhe s'kan pasur mundësinë që ta zhvillojnë. Absolutisht mirë tha, unë kur kom arrit këto, do thoni kum pas 22-23 vjeç kur kum ardhur vetëm në Kosovë me jetu, kum vendos Prizrenin me ma shumë t'i tu bazu si strategi, pozita strategike që ka pas, në sensin që u kon një mesatar, një pozitë strategike për këtë aeroportat ma t'afrë da Prishtinë e kam me një onë, onë në kuver dhe kam Tiranë, detin e kam shumë afer, po mu ka këthy si hape shumë strategik në sensin që edhe kulturën që kum gjetë në këtë vend, është u konë shumë përshtachme, se ka shumë zanatli, me prezeni di shumë mirë që ka shumë zanatli të famshën në për Balkan, edhe lugarit e na, sot jena një realitet di ka 80 vetë. 80 vetë dhe? 80, 80. Okej, okej. Edhe logarit e na nuk kena kur farë sistem automatik, po është një maqina dhe prek një pullë dhe shkone në shpirë mas 8 orë, kretë është pundore. Aha. Dhe më dhënë, të njëjtë në pjesë, veç mu bo për një punëtor të mvarët të nashta edhe vretë diferenca për një tjetër, kështu që është shumë sensibile si vojtë pune. Si jakti, si një pasyre ose një branik për kjera. Që është jam dhe një komponent, do është tam ju vetë u pak të ofër, që është një air intake, një pjesë për performansën e kjerët, ku hitë aere edhe hitë aerobosë e kjerët. Mi o tregu një san që ka qilet, i ka 300 gram, edhe bot kretë me dorë lirë, pa maqina. Po i kemi mjeshtra shqiptar janë vërtet më të mirë, oto? Po, duhet pak me atregu rrugën, po. Tani, unë nuk thashë, jemi më punëtorët, unë thashë, jemi më të aftët. Po, unë sova, në sensin që unë kalita, di mu për shtot, di me bashkëpunu, me gjithë me dyre për me bashkëpunu. Sepse në Prizren, ma mërmëndja që ka mjeshtra për din dhe ta shion jetën, no? Din dhe të festojnë, din dhe të shijojnë të gjitha bukurit që ka Prizreni. E nisëm nga kjo, të dojat në thoje disa destinacione, ti vetë qëfar ke gjetur të bukur në Prizren. Cilat janë destinacione turistike të preferuarat tuat në qytetin e Prizrenit? Së pari, duhet me thonë që Prizreni është qyteti më i pasur në Kosovë. E që kjo është doket kur gjë, po banalitet, po shumë dhe me thonë, mjaftoj me po në Prishtinë, une janë një erën veç ku hina në Prishtinë, edhe që kjo për mështinë me vërsu ma shumë Prizrenin, sa ma aeri pasërë e regullë ka. Po nëse folim për vendet turistike, të janisim prej qefeve, në sensin kur arrit mas një javë pune, vendet për më vizitu janë pa tjetër prevala, rrët neve, një vikend, si do mos e një periodisit që kjo ku ku presim borën, me shiu borën, me shku në prevallë, me kanë një pikën me familjën së shëshpi,
Po, mos t'i harojmë edhe vendet historike për që kanë simbolizu Prizrenin, si Hamami, Kalaja e Prizrenit, ose Gjamia Sinan Pasha që është prej më të mbarë në Ballkan. Po edhe pse e dim ton që Prizreni është prej vendeve më fetar, kështu që është mirë edhe me përmend çdo aspekte. Unë vetë befasona në vitet e në këtë çdo vite, mbi 10 vite që më Prizren, shpesh herë shumë fytyra të larta, në sensin që pe shoh prej Japanisë, po shoh shumë veta edhe prej Afrikës, ka shumë veta që për vizitor në Prizren, apo s'ka fat për shifrë që për vinë si vizitor. Kështu që nëse vinë që për qaq lërë, po është shumë dynamës në orë rrethi i Prizrenit me vizitor. Absolutisht, po nuk erdhëm ne në shtëpinë tonë. Shkëm, besoj duke qenë se biznesi juaj tashmë është internacional dhe keni marrëdhënie me shumë njerëz nga gjithë bota, besoj se edhe bashkëtorët e tu apo miqtë e tu të qëllon shpesh që ti sjellesh në Prizren. Çfarë përshtypjesh merr ti zakonisht nga miqtë e tu të jashtëm për një qytet kaq bukur si Prizreni? Shpesh edhe ndodh edhe klientat edhe bashkëtorët që kanë prej jashtë të më ardh. Zboj e gare, çdo dy herë më thonë, po ko ka më mirë se të na, duna me qërë me bindë grunë me qëllë një objektivitet këto, çdo i njerë i dytë për ma të qëtë. Se për ma është një banë që o ka eksplodon, ditë për ditë o ka ndryshon, edhe ka shumë mundësi, djemë shumë mundësi, se së të prasu me jashtë. Mm. Veç kumite pozitive, nuk pjapoj qefim dhenit, po veç kumite pozitive. Jo, e besojmë, absolutisht. Mi aftonë të shkoj njëri një gjiro në Prizren dhe shikon, asaj do bëtë kurios për të shkuar për sëri. Nuk i përmendëm tash vitet e mërëm të Prizreni u arritë vizitat e mënyrë eksponenciale dhe falimi dhe kreqin të qendrë tërektare që kanë qertë të mërëm, si galeria ose abiqarshia. Besom një gjysin e parkingit i sheni tablat prej Bulgaris, prej Moskolim edhe prej Shqipnis. Ka mos për vinë edhe nuk janë të lidhne me pushimet vjetore si Vera ose Dimre që kemi zakonishtone në për Evropë që vinë me na vizitu ose më këthy prej familjarë. Përse është një parë shumë tretë. Është destinacion, absolutisht, për Izraelin. Shkëm, ne do të përshëndesim, do të urojmë shumë suksese në punë dhe në gjithçka që je duke bërë. Shumë faleminderit që ishe me ne. Na e bëre qefin me gjitha arritjet që çdo shqiptar joni bën dhe del jashtë kufive të vendeve tona. Dhe shihemi në Prizren tani. Patjetër. Ju mirë pres. Kalojmë mirë. Faleminderit shumë, gjithë të mirë, mirë pafshë. Shkëputemi nga Shkambi me këtë ndjenjë kaq të bukur. Tani duat të marr makinë, duhet të bëj. Po futet webi, po shoh gjithë porositë që mund të bësh. Me lidhje me makinën, sepse edhe për makinën time më qofë. Nëse. Ja, jahto asgjë. Ezi, jahto. O asgjë. O rrafim lart o hiç. O hiç fare. Ezi më kujtohet, shtypë butonin se harruan fare. Ah, sku me çka këngë jemi, as ç'po bëj.